Pas të projekti Tirana Youth Capital 2022, është një projekti cilin ne kemi pasur mundësi, duke qenë se organizatet shoqërisë civile mund të aplikojnë për qytetet ndryshme, pavarësisht se nuk janë organizata rezident në një qytet, pra ka këtë mundësi, ne vendosëm që ta provonim të kalonim, po theme të kufirin, ndërmjet qyteteve, të kalonim në Lushnjë, duke parë që Lushnjë është një qytet që ka një rini aktive dhe historikisht ka qenë ndër qytetet që më së shumti rinia ka qenë integruar po thuj se në etapët e ndryshme të jetës, të historisë apo të shoqërisë. Tani që mos bëjmë lëmë shumë, ju jeni organizatë e Dimalit. Po. Prandaj quheni dhe Youth of Fura. Por ndërko, projekti dhe Youth Zone është në kuadër të Tirana Capital 2022. Tirana Youth Capital 2022, i cili zbatë... A më sjaroj që tani, këtë se mos bëjmë lëmë. I cili zbatë dhe nga Dimalit. Shkëm Lushnjë, por projektin e... Por është në kuadër të projekti Tirana. Po. Po, edhe projekti cilësohet Youth Zone, i cili zbatohet në Lushnjë. Po. Dhe zbatohet nga organizata dhe Youth of Fura e bashkisë Dimal. Interesante si që... Fantastike. Qëfar parashikon, cili është synimi i këti projekti? Në fakt, projekti është i tillë, se zakonisht investimet, po thëmi investimet tek të rinë, bëhet tek pjesa hard skills. Por ne harrojmë një pjesë e cila quhet soft skills. Të këtë... Po ja the nanës time që po na dëgjon hard skills e çove në til. Pjesa e projektit ka të bëjë më shumë me rritjen e kapaciteteve të tërime, pra ofrimi një mundësi ndryshe, duke ofruar tematika të ndryshme në formatin TED Talks, Youth Talks, siç janë tematikat e medias, tematikat që kanë të bëjnë me si të jesh një biznesmen i suksesshëm ose një njeri i suksesshëm. Tematikat që kanë të bëjnë me ndërgjegjësimi kundrejt diskriminimit që ndahet në fazat ndryshme. Dhe në këto lloj tematikash ne kemi ftuar personazhe të ndryshëm nga fusha e biznesit, arsimit, shoqërisë civile dhe më radhë përpara të rive. Të gjithë personazhet ndanin eksperiencat e tyre dhe flisnin, më thënë tregonin atë pjesën që po themi ne të rinë do të dëshironin të dëgjonin, duke parë nga, si thosh, nga personazhet të cilat kanë një lloj eksperiencë, një bagazhi të krijuar ndër vite dhe janë një qasje pozitive dhe një shemb pozitiv. Nuk kemi ftuar, jo se kemi gjë kundra, po themi politikanëve, por kemi ftuar personazhe reale, rektorë të universiteteve, personazhe mediatik të medias së ndryshme, të cilët kanë një qasje dhe një, po themi, një vlerësim pozitiv dhe një impakt pozitiv në shoqëri. Pra, si një leksioni e hapur, le të thuash. Po, thuaj se leksioni e hapur ose formati TED Talks që njihen ndërkombëtarisht dhe që janë, si thuash, formatet më të ndjekura jo vetëm nga të rinjt, por në përgjithësi janë formatet më fashion në përgjithësi në media. Zakonisht ishim mësuar të dëgjonin për aktivitete të tilla kryesisht në Tiranë, Durrës, diku edhe Shkodër ose Korçë që i kemi promovuar kohët e fundit, por në Lushnjë. Pse pikërisht Lushnja? Ç'të ndodh me rininë atje dhe a keni parë një lloj interesimi për tu për pjesëmarrje? Në fakt, kjo periudhë, po themi që është një periudhë kohe që të rinë në përgjithësi, jo vetëm në bashkitë e vogla, apo bashkitë si që janë, po themi, më pak larkë Tiranës, është një lojë zymë të sije që duen gjithë largohen, se këtu nuk ka mundësi, po këtu nuk bëhen do të sa gjera si që bëhen i ashtë. Drejtën edhe nga Tirana duen gjithë largohen, e këshu nuk është se ka një ndryshim madhë. Ok, ndoshta ne është krijuar ideja se në Tiranë duen të rinë gjithë dhe... Ok. Është më ndryshe, është një lojë. Ka një lojë, po them, spunti më pozitiv Tirana, ndoshta. Dhe duke marrë këtë lloj, domethënë, indicie, thash ok, po provojmë në Lushnjë, duke qenë se të rinjt janë më të shumtë edhe në numër, po i bëjmë një qasje pozitive duke trajtuar këto tema jo, po themi, me trajner ose speakersa të qytetit, por të sjell nga Tirana, nga qytetet e tjera me një background të caktuar. Në fillim ka qenë pak sfidë se pothuajse projekti filloi në periudhën e verës. Por kemi pasur goxha qasje me të rinjt, sepse nuk e bëm, po themi, në të formatin shablon, që po del dikush aty po flet, treneri bën të formatin e TED Talks që ishte më i përfshirë në me të rinjt apo me komunitetin ku ne kishim të ftuar. Gjithashtu dhe bashkia ka pasur një rol, një qasje pozitive, se fundja fare ishte një investim për të rinjt, integrimi i të rinjve, domethënë, në një periudhë ku të gjithë kanë mendje në ver. Ishte edhe një qasje pozitive, e cila na e bëri pothuajse
pak a shumë më të lehtë këtë pjesë. Se fundja fare ishte një lloj bashkëpunimi që ishte interesi përbashkët për të dyja palët. Cilat grumbosha keni pasur në target, në fokus, ne kemi pas, si ka qenë pjesëmarrja? Në fakt, target grupi ka qenë nga 12 deri në 29 vjeç. Pra ka qenë këty target grupi, i cili po them është pjesa më vitale e shoqërisë, jo se 30 vjeçarët nuk janë vital, po themi. Po, 30 vjeçarët që nga unë. Edhe nga. Por kjo ka qenë si target grup, megjithëse, domethënë jemi mëshuar kësaj pjese për shkak se është dhe pjesa më vitale e shoqërisë dhe domethënë gjithmonë ka qenë qëllim që ti integroj më shumë, ti qasi më shumë gjatë këtyre aktiviteteve, se fundja fare dhe është një pjesë e cila në farë mënyrë do të investim për të ardhmen, për ata për veten e tyre, por edhe për qytetin aty. Nuk po themi se ne ndryshuam vizionin apo i ndryshuam të ardhmen të rinve të Lushnjës, por është një indicie e vogël në gjithë secilin prej tyre. Ndonjëherë duket si një sforcë o më vete që të kesh të bindësh të rinjtë, marrin pjesë në tilla aktivitete. Ju çfarë keni vënë re? Kanë qenë ata më dashamirës ndaj këtij projekti, janë afruar apo ju është dashur që ju të bëni një punë më bindëse, një ndoshta një fushat informuese që ata të vinë dhe të bëhen pjesë e projektit? Po, në fakt, fakti që ne po vinim nga një bashki tjetër, po e zbatonim projektin në një bashki të tillë, ishte pak sfiduese në fillim, megjithëse edhe periudha e verës që ishte vështirësi plus për ne, por një gjë që bëm ne ishte se filluam promovimin në rrjetet sociale, në story që përdorin apo më vjen keq themi që nuk kemi moshë TikTokut, po të rinjtë e sotëm ndjekin më shumë media sociale të tillë dhe pati një lloj impakti që i troshëm. Më pas edhe njoftimet që patëm nëpërmjet kolegëve, arsimtarëve, vetë bashkia që ka bordin rinor e përfshim dhe bordin rinor aty dhe në këtë farë mënyrë, nga i skepticizmi dhe frika që kishim në thonjza më shumë për periudhën që ishte verë, arrit të përthithej grupi i duhur dhe po thoj se personat të... Shfar më të shonë të rinë në fund të leksionit ose të gjithë trajnimit që ju i bëni? Shfar më ndonë se ndryshonë në mëndësin e tyre? Cili është qëllimi juaj ose synimi juaj? Në fakt, ndryshimi i mendjes është pak i vështirë, mund ta themi, se ne kemi, po themi, një jetë të tërë së shoqërisë dhe kemi pak shumë akoma të vështirë ndryshimin e mendjes. Po gjithsesi ata janë të. Po unë e kam. Po mund ta fitojnë nga gjithë, se nuk e di sa seanca bën, si funksionon, është një herë apo është zgjat për një periudhë kohore, një muaj, dy muaj, nuk e di sa zgjat. Po i bëni konkurrencë edhe gritat dumës, prandaj. Ëh. Ëh, vjen mirë se konkurenca është çështje pozitive. Në fakt është një seri prej fazës parë që jemi aktualisht, ishte prej 8 serish aktivitetesh. Të rinjët, thashë që mendësia është e vështirë të ndryshohet, por ndër qëllimet kur e kemi krijuar organizatën, ka qenë pikërisht puna me të rinjët. Në fillim e kemi parë që ishte pa mundur të ndryshonim mendësinë, po themi një moshe më të rritur, edhe nisëm si sfid, po fillojmë nga të rinjët, se një ditë këta do të jenë ata që do të jenë vendimarës në shoqërinë tonë. Do të jenë bashki, do të jenë polici, do të jenë arsim, do të jenë mjekësi, edhe në këtë lloj mënyre morëm indicie, ndryshuam totalisht qëllimin dhe fillojmë me të rinjtë. Dhe në fund të ditës, të rinjtë nga seria aktiviteteve që kemi zhvilluar me tematikat që përmendëm kanë qenë e tillë se si thosh kanë rilindur një lloj shpresë, qasje pozitive dhe të parit botën apo qytetin apo lagje ndryshe, se gjithmonë gri media sociale, gri media televizive, por ka dhe ca gjërat mira që ata 10, 20, apo 30, apo 100 të rinjë sa kemi nësi target group, morën disa qase pozitive, morën disa shemë pozitive nga profesorët universiteteve që kanë studiuar jashtë, janë këthyrë, pra kishtë edhe shemë të tilë, që jo gjithë me që është bërë rrymë që duan të gjithë shkojnë jashtë, jo pra kishtë edhe nga ata që kanë studiuar jashtë dhe janë këthyrë këtë. Po tash me vazhdojnë këtë projekte dhe paralelisht me shkollën? Po, vazhdojnë, pra tani në rifilojnë... Tani e keni më të letë, nëse tani s'ka dhe plashtë. Plashtë ishte sfida me madhe, po themi se ishte vështirë të janë. Këtë duhet thënë, nuk është s'ka interes, po... Tani është startojmë fazën e dytë, po për fazën e dytë besoj se do rivim edhe një herë në një... Por pa tjetër që është me thjeshtë kur kemi... Po cilët ishin njerëzit që morën pjesë, e kam fjallën, dakord, të rinë t'i ke bindur që mos shkojnë plashë. Ti e di se ja ke bërë kësaj pune. Sfid, ka. Kjo është sfida. Më gjithë do të bindesh edhe ata që do flasin, do të vindë dhe ata atje. Ti më the kategorit, po nuk përmënde emra. Po. Sepse nuk i ke sekrete. Jo, nuk është çështje sekrete, por unë gjithmonë kur në aktivitetet që ne kemi, se jemi organizatë që punojmë vazhdimisht edhe me jashtë Shqipërisë me projekte ndryshme,
Ne përzjedhim konkretisht njerëz që ndoshta nuk e kanë famën mediatike, po themi në thonjza, por janë personazhe të caktuar në atë komunitetin e tyre. Kemi sjell një profesor prej Universitetit Elbasanit, ju mund të thoshë, po pse se sollën nga Tirana të çojën lushe. Po jo, e pa mësyrë më të mirë, se ka dhe shemuj pozitiv. Profesori, ideal, nga Elbasani, i rritur, i studiuar jashtë, u rikthye dhe investoi atë. Ju prezantuat në një farë mënyrë shembuj. Shembuj pozitiv. Shembuj pozitiv për të rinë që nuk ka gjithmonë që duhet të shkojmë jashtë. Por ka që edhe kanë shkuar dhe janë kthyer, kanë investuar. Pra janë shembuj që ne kemi nevojë se gjithkohës ne dëgjojmë që do ikim, do lëm, do e bëjmë Shqipërinë, nuk bëhet, nuk jetot. Po jo, pra ka dhe kështu. E keni menduar ndonjëherë emrin e Enkel Demit për çon fitë një trajnimi të tillë? Shiko, unë jam i sigurt që Enkeli do më thonë që të lutem mëftohet edhe mua. Jo se është çështje prestigji, po do të besojnë që do të ishte një eksperiencë ndryshe se me të rinë të Tiranës, po themi. Ne mund të ndodhin shpesh herë, po është ndryshe kur vjen shef të rinë të bashkive të tjera ose bashkitë të vogla, sepse ata kur vjen dikush nga jashtë e shohin si një mundësi. Ndërsa kur të rinë të Tiranës shohin ty mua, apo diku tjetër shohin si një proces normal. Kështu që është një mundësi qasje pozitive. Mirë. Mendoj. Mirë, e flasim. Ke një rrugë në lushnje. Po. Jo, problemi. Okej, më bëj që u bë dhe edhe Romina shkak, atë do të lë ditë emisioni, po bëj pushim, po vit aq vetëm. Patjetër. Jo, jo, pas emisionit. Do të zgjidhim, është çështë agjende, do ta zgjidhim. Duhet ta paguash ti këtë harat, këtë garanci. Por, ajo që më përshtypje Wilson është që do të ndryshe nga sa ne mendojmë, sepse normalisht gjithë secili nga ne krijon stereotipet e veta, qoftë edhe duke ndjekur rrjetet sociale. Ti zbulon një botë re, domethënë që të rinjt në Shqipëri nuk janë mediokër, nuk janë ignorant, por janë të interesuar apo jo? Patjetër. Patjetër, në fakt unë e them gjithmonë, unë vetë personalisht kam pas mundësi që ta investoj ndiku jetën time. Jo në zonat ku jam vendosur, por vendosa të kthehesha. Dhe indicia kyrësore, pse jam kthyer ka qenë pikërisht të rinj, sepse kur nëse një i ri nga bashkitë e vogla i vjen një mundësi e tillë, ata e shohin si një vlerë. Sepse mundësit janë më të reduktuara se sa në Tiranë. Wilson, një mendje ligë do thoshte s'ka ecur jashtë prandaj u ktheve. Po, mendje liga zakonisht këtë pjesë e kanë. Nuk e mundojmë që ta acarojmë pak pse nuk e kanë. Në një tjetër këndvështrim, ju keni si target pjesën e të rinjve, por çfarë mendojnë prindrit e këtyre të rinjve? Keni pasur një komunikim me ta, ndoshta edhe për të reflektuar pak tek rinia, tek ata nxënës që janë atje në lushnjë. Po, do të tregoj një sekret. Në fakt, jo vetëm për lushnjën, po pse ne ndryshuam këtë target kur e kemi nisur aktivitetet tona në fillim. E nisëm me prindër, po ishte pamundur. Si do t'ja marrim kalamsën që ti bëjmë për vete? Po u marrim fëmijët. Pra po ja arsimojmë fëmijët, po edukojmë me një frymë ndryshe. Kur fëmia shkon në shtëpi, gjithë secili nga ne që është prindshit, e di shumë mirë çfarë do thotë nëse fëmijët i vjen i lumtur me buzëqeshje. Pa diskutim. E thotë unë sot pata një aktivitet, në erdhi një profesor, apo pata një aktivitet për një person të suksesshëm në biznesin e tij dhe unë duhet bëm si ai biznesmeni i suksesshëm, nuk duhet bëm si ai reperi që thotë fjalë të këqija. Nuk kam gjë kundër reperëve, po nuk duhet bëm kështu e kështu. Normalisht fundjavare qëllimi i prindërve dhe investimi është fëmijët. Po ka pasur skeptik në fillim. Patjetër, pafund, domethënë në fillimet tona kemi pasur shumë vështirë. Do më thënë, vështirësi ka qenë të dy fishta kur e mendon që nga zonat e vogla. Pikërisht. Do më thënë, kanë targetuar si grupacion politik, fetar, ekonomik, lloj versionet ndryshme, po kur ndryshuam qëllimin tonë që filluam të punoni me të rinjt, atëherë ata u bindë vetë se fundja fare, organizata jonë u bë pjesë, por është pjesë e çdo familje. Tashmë në qytetin tonë, por jo vetë. Po bashkëpunim me bashkin, keni pasur të ka qenë bashkëpunimi? Me bashkin Luqe, në lidhë me projektin, po, kemi pas bashkëpunim dhe mbështetje, sepse thash interesi është i përbashkët për të dy anët. Bashkia ka interesin e saj që të rinë, të integrohen, të aktivizohen, të sfidojnë plazhin, të sjellim aty, po themi në ato hapësirat, dhe ka qenë një qasje pozitive nga bashkia. Dhe ju thofura, e cila tani, okej, qendrën e kanë Dimal, por punon në Berat, Lushnje, jashtë Shqipërisë, fjer, një sy e kanë Tiranë, te kjo me qenë kryeqyteti e kështu me radhë, por duke u zhvilluar kaq shumë, mos ikën nga Dimali apo do rinë Dimal? Okej. Shpesh herë bëhet kjo pyetje që pse qëndron Dimal, po mirë po u largon dhe ne kush do të punojmë me të rinjtë e Dimalit, po them të Maliqit, të Mallakasës. A do ta bëjmë Shqipërinë vetëm Tirana?
përgjigje është shumë e mençur. Po them aktualisht mundësitë për punësim dhe të jetuarit jo vetëm në Shqipëri dhe jashtë janë të pafundme. Fal edhe profesionit që por nuk preferojnë të jem një numër, të jem numër diku jashtë, por duhet të jem faktor aty ku jetoj. E kuptoj. Kjo që ka një mbrëmje. Fantastike. Pyetson se u falenderoj Arzani shumë, atëherë pas kemi lënë takim sepse do vishte një herë tjetër. Kjo prandaj nuk po ndajmi për gjithmonë sepse takohemi pas pak, domethënë pas një periudhë javësh muaj që shumëra. Kjo është edhe biseda e fundit e pjesës parë të programit, pas pak vjen Albani, por përpara se Albani të hyjë në mënyrë triumfale në program, do ju tregojmë horoskopin dhe almanakun e ditës, do të tregojmë ngjarjet historike dhe pak a pak Albani po jep me koncesion gjithë pjesën e vet, do jetë kështu, receta do i nxjerrim me rubrika e kështu me radhë deri në fund. Domthonë Albani është i vetmi personazh që po e kopjon qeverinë hapasapi në programin tonë. Mirë, pra, ne jemi në zvarr. Rupafshin.